Kosi Lufra, jo vetëm për shëndetin e gruas, por edhe të burit. Për një tretje më të mirë. E hoqi. Stop, stop! Po jo më për... Lëre, muri, Dani, lëre! Djali, kiste nevojë të sfrejë artistikisht. Se? Po, djali, për të njëshimtën herë, nuk është ky momenti që e ish bluzën. O, më falë, nga trova prapë. Po, ta shpikë dhe herë. Atëherë, kam varu pjesa Xhenit. Futesh ti me vrap, dy hapa, pap, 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 që shfaqesh. Shef kamera, gëng, pastaj, hap kosin, dhe thua teksin. Për një tretje më të mirë, si muskujt, për grunë, bla, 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 edhe e pi. Pastaj, dhe vetëm pastaj, pra në fund, heq bluzën, dhe aty shofim muskujt. Jo ti, mërë, jo ti. Dhe, po pse hap kosin njerë? Po mësoj aktorin. Ure, pse hap kosin? Po mësoj aktorin. Ike mire kos tjetër. Ik. Të lutëm, mere kos tjetër. Edhe mëse hap kosin, 100 jetë kam thënë. Shpëtimi mirë lekët e reklamës, po s'poja dirë me të pajë ty me kos. Hajde dhe jërë, hajde. Që t'jemi të qartë që mos kemi ndë një përkënajsi. Maxi, shpëtim! Maxi, që ne këtu ti? Si që ne këtu? Kompanija ime është. Si e? Si është mamaja? Biznesi jesëm? Perfekt, falim dhe ti, gjithë shka mirë? Mirë, mirë, shumë mirë. Më vjen shumë mirë që të shohë dhe kur t'kesh ko, mund darkojmë dhe i ditë. O, me kënajsi, po do i thuash edhe mama se kam vide pa i parë. Do t'i them. Atëherë do m'fali mua. Erdha sa për t'i bërë pakesën e reklamës Alketës. Faleminderit shumë, shpëtim. I paske si Alkesh, Alketa t'lutem depozitoj përpara se të mbyllet banka OTP. Do mundohem sa po të mundem, mos kemi rak fare. Atëherë të takoj para se t'iki? Mirupafshim. Të falem. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Kosi Lufra, jo vetëm për shëndetin e gruas, por edhe të burit. Me 0% yndyrë, 3.3 gram protein, për një tretje sa më të mirë, menaxhim të peshës dhe jo, stop. Ç'është? Që... Si së stopi? Stopin e them vetëm unë këtu. Dëgjo, Daniel, se nuk do t'ja falja vetës në qofë se nuk do bëja gjithë shka që kjo reklam dilte sa më mirë. Stop. Moj, a por shdukësh njerë nga këtu? Kushe soldi këtë këtu njerë? Ajde, leja profesionizve këtu. E së vazhdo, Aniti. A ka mundësi... Daniel, më dëgjo të lutem, se po bërë një gafë shumë të madhe. Që gafë? Tani, po vinte nga vrapi kë? Po vinte. Djerësa. Ku është djersa? Unë them ti, hedhim pak ujë tek bluzja, a? Ka të drejtë ja, Herton. Jo, më Jorgo. Jo, se është ideja ime. Jo, unë jam drejtori kreativ, kështu që di unë se sa hidhet. Hey, a ka mos ti po? Jo, shojë shishën, nëse do jetën po të them, a? Shojë. Ah! Lere drejt. Ja, kështu po, pak, edhe saktë. Ju nuk më meritoni mua! Ndodhi kjo që pa më vërtet? Qo, Gerti, qo do? Gerti? Mama ke me nëmërën, do me thonë. Po, vetëm ku kam nevoj për lekë. Nëse pafshmi kur kokrën e lekut me sy? U të thaftë goja. Që të më flasësh mi e kam fjallën. Ha, qa do tani? Hiq. Erdha me t'pa ty, a je mirë. Jo, nuk jam fare mirë. Po që ke, o shpirt, o zemë, kur ma botja të ftyrën ashtu, nuk tu ma jep.
Po ti e shef si më trajtojnë këto këtu mua? Përveç me jemi, Lali. Përveç te, po ti nuk shuhesh. Se s'shuhem unë? Se je dështak. Unë thash se s'pëlqeja kështu si kalup. Po as si kalup nuk është se m'pëlqen. Ato që m'pëlqejnë mua nuk po ma varë. Shqyrmi, paska i zot. Jo, mos qaj. Qaj në njëti, jo. Më ka një natë, unë jam më e zgjuara këtu. Më e zgjuara, je. Më e bukra. Më ka zili. I gri mola. Vdekshin gjithë. Përveç me. Vdekshin gjithë, thash. Gjithë përveç me. Vetëm ti sillesh mirë me mua. Si mos sillem, Lali, mirë me ty. Ti e femra më e bukur në botë. Fiks. Të ndush shumë, Olora. Ti merito gjithçka, Olora. Asnjë mashkull nuk është sjell kështu me mua. Mraf pika, Lali, tat. Po më funditës e ti mashkull, je? Jo, Lali, si jam mashkullun. Mos më shif kështu. Që dukem? Jo, për të duk nuk është se dukesh. E shef? O, si i thon një fjale, kontrolo edhe beso. Kontrolo? S'do bëjë rezistencë farë. Jo, e kuptoj që do të angazhosh Amandën disi, por realisht nuk është se kemi ndonjë pozicion për të, sidomos që nuk ka asnjë eksperiencë pune. E di, po është vajza ime, nuk mund t'ja privoj një mundësi. Pastaj kam hallse më nxjerr gruaja nga shtëpia. Shiko, ta rregullosh diku edhe nëse nuk kemë vend ta shpikim. T'ja shpikim, por nuk është dhe momenti i mirë financiar për kompaninë. Nuk është problem, rrogën e jap vetë. Pastaj Amanda nuk është shumë e dhënë pas rrogës. Okej, ta mendoj se çfarë mund të shpikim. A shiko diku burime njerëzore, për shembull? Te burimet njerëzore? Po, vendose shefet burimeve njerëzore, sepse kjo i rritet e vetbesimit. Okej, në rregull. Perfekt. Ti e din. Doja them që sot Amandës. Kosi Lufra, jo vetëm për shëndetin e gruas, por edhe të burit. Me 0% të yndyrë, 3.3 gram protein, për një tretje sa më të mirë, menaxhim të peshës dhe krijimin e muskujve. Okej, stop! Besoj mjafton. Pile, pse keni e qëra të pjesë më të bugo që kisha shkrua që... Kosi bë mirë edhe për shëndetin seksual. Oh, Kosi? Po, ba, po ti ishe bën tu? Ne, sidomos në moshën të ndë një. Ashtu, a? Erko, na falë pak. Hajde. Ulova? Po, e bëjmë edhe njërë tjetër? Ulova? Shumë. Ti s'ni që erdhe këso? Se ti nuk më ngre telefonin. Pse të përve si, kam qenë shumë i zënë, ti e shef dhe vetë. Ndo njëherë mendoj që ti e bërnë me gjithëta, po vetë mua nuk përhap telefonin. Po qa me ndonë më bakshu? Unë s'po menagjët do të kohën time. Qa të dhemë tani? Për ti dhe gjithë kam ardhur. Mësuj. Të kujtohet që të kam thënë dikur që kam johur një njeri. Po. Ma ke thënë dhe unë nuk të pyet akur. Më faqë se me gjithë të gjëja që ndodhëm, ka dalë komplet nga mëndja. Nuk ka gjëja. Po ha, si po shkon? Shumë mirë. Quditërisht mirë dhe... Ti e di që unë kam kryuar lidhje që shprej kohës... E di. Mua më vjen shumë mirë që ti të kesh një mikesh. Ndje e mirë. Për herë të parë...
Jam shumë i lutur, Daniel. Bëhet jevi, po ha, më trego, tashi çfarë bëhet, si është kjo, çfarë bën, si e ka emrin, kur i? Në fakt, prandaj erdha, për ta treguar. E ke sjellë me vete? Jo, jo. Unë dhe Lili, kështu quhet, kemi menduar që... që ti ta njohësh nga afër. Duam të organizojmë një darkë familjare. Po, shumë ide e mirë. Jam dakord. Unë me zi përpres të takoj. Daj duhet marrë shamandëm sepse edhe djali Lili duhet marrë nusën e vetë. Në regull, po e sem njerë. Daniel, çdo gjë mirë mi disë jush? Në regull, normal. Në shiko në syri. Nuk merresh më me Norën, në? Jo, jo. Fare. Mos më gënje. Unë e kuptoj që shumë e vështirë që ta kesh parasyve në punë. Ajo ka punë e vetë, unë ka punë në time, kemi një marrëdhënie komplet profesionale. Këtë dua të dëgjoj. Po të them që Maxi e pa me sy të di që shpëtimi e bëri pagesën, kështu që nëse je serios për plani momenti është o tani o mua. Shumë mirë. Fillo me planin atëherë. Mendoj që duhet të takohemi. Ta flasim edhe njëherë nga afër, ti mendoj mirë detajet. Ha? Mos do thjesht më takosh. Si të vërtetën. Të ka marrë malli për mua? Ça thua më? Po boll me budalloj që. Po pse vjen në siklet? Jo, jo. Nuk jam as pak në siklet. Thjesht po vënë në dyshim nëse je ortaku i duhur apo jo. Me këto që flet, nuk di nëse je mjaftueshëm i pjekur për ta çuar një plan të tillë përpara. Prandaj po them, plotësojmë njëri tjetrin në mënyrë perfekte. Ti je femra ideale për cilën kam nevojë. Alex, do takohemi apo e lëm fare këtë punë? Ajo sot nuk mundem, por nëse më thua që të mungoj, i le të gjitha të vim njëherë, ha? Jo, jo, s'është nevoja. Më lajmëro kur ti jesh i lirë për të folur për punë. Mirë? Drejtoj pak shpatullat. Po, fal, fal. E di që do ndrojë mendje. Po në qovë se nuk e vesh ato fustanin e kuqë mbas trupit, nuk vi fare, ha? O, zemër, fustan të kuqë nuk kam, por kam një palbrek të kuqë. Që nga dilur, fol, që do? Pse, prisin dhe një njëri tjetër? Fol, Lora, keni informacion për mua? Okej, okej, se i kishë bësh edhe ty. Lora, keni ndonjë informacion për mua, ha? Edhe mund të kem, po ti e di që informacionet paguhen. Po s'ka pak ti që tash ato lek? Po jeta në Tiranë kushton, zemër, edhe mua më duhen të tjera. Harroje! Nuk ka lek për ty derisa të më cilësh diçka të dobishme. O Zot, të lutem, nuk po të kërkoj asnjë gjë për veten time, po pse nuk e bën atë gentin të pasur? Se po të kishte ai, unë e di që ai nuk do më lënte kurrë pa lek mua. Ja, dhe Alex? Një, si duke. Shumë, shumë, një është, dhe? Ti e di shumë mirë që setin e kisha unë sot. E, po nuk më intereson. Si nuk të intereson, mi kam tre ditë që kam përrotuar. Të lutem shumë, mire këtë, dhe hiqë këtë i tani. Ky është mirë rëndësishëm. Jore, që ka Nobeli më rëndësishëm se klienti jemë? Të lutem shumë, lërë të jem korrekt me klientët e mi. A, kjo është problemi jotë, për gjithsesi nuk është si është shuar ndo njëherë për korrektes. Oh, je shumë jo profesionale. Shefja, nuk me ndonë kështu, më vjen keqë. A shumë, ha? Shkoj flasun me shefen. Tani, prit. Po, prit pra, nuk kemi pse profshim marketën tani. Me sa duket kemi.
je pushuar nga puna. Edhe ti tjetri je pushuar nga puna. Të gjithë jemi të pushuar nga puna. Po frymëzohe sa për një reklam të re që jam duke shkruar. Kush Alketa? Alketa nuk është. E ka marrë pasdite në pusim sot. Shiko se më duhet patjetër, kam diçka urgjente për të zgjidhur. Tani, o Denisi, ti e di që kur nuk është Alketa këtu, shefi jam unë, kështu që urdhri, flisni. Okej, okay, puna është që Dani këtu kërkon të më marrë ditët e xhirimeve. Mos e tjetërson muhabetin. Puna është që unë e kisha prenotuar setin për xhiruar reklamën e shurupit kollës. Ndërsa kjo këtu mendon se klienti i saj është më i rëndësishëm se i imi. Po sepse është i rëndësishëm? Unë nuk mund të shty 3 ditë xhirimet për ty. Po ja që do e bësh. Jorgo? Foli. Unë të thoja atë që të thoshte Alketa, po ti s'te këtu. Ikë një pësë përshani shumë pjothën. Sot, je për të ardhur keq. Shumë idiot, Jorgo. Shumë idiot. Ela, një sekund, një sekund. Edhe diska tjetër, e? Asë një gjë Alketës për qëpar patë këtë sot. Unë kam lindur për qënë sefi. Qëfar po ndodhë? Kush është? Qëfar ka? Jemi nga Art Home. Artista dhe ju? Po, vëllaj, një lloj arti është edhe ky, vetëm se ne po marrim në dyer aluminat. A vazh, vëllaj, a vazh. Arti juaj ndryshon pa nga arti, nëse ju merreni me tulla me latsh. Jo, e ke gabim. Edhe ky është art, vepër arti, edhe Michelangelo do e kishte zili. Ja për shembull ky është Shuko. Ke dëgjuar ndonjëherë për Shukon ti? Jo. Çfarë është Shuko? Shuko është krenaria gjermane e dyer alumineve dhe ne e sillim ekskluzivisht këtu në Shqipëri. A vazh, sikur çfarë po bëni. Shiko, se ti tani këtë do e kesh këtu te zyra juaj dhe çdo gjë që është bërë këtu është prodhimi juni. Dhe ne e kemi porosi nga shefja. Se keni nga shefja, atëherë vazhdoni. Ku do të? Ku do të që ta vesh? Aty pra. Përshëndetje, mirëse erdhe. Përshëndetje, ti duhet të jesh Fiorza, se të kam parë në Instagram. Po, unë jam. E, po mua duhet më bësh dermatë. Pa më thuaj, të duhet në gjithë veçanti. Në fakt, kam nevoj për një person veçanti. Kuptova. Lere, mos folë. Të duhet diçka për tregë dashurin. Zemër, se ti po më shikon. Tani përveç pamjes që unë kam, ti mendon se mua më duhet diçka tjetër për të bërë një mashkull për vete? Jo, jo. Nuk e vë ndyshim këtë. E pra, se mua meshkujt më vijnë vetë nga mbrapa dhe unë jam lodhur me këtë gjë. Tani mua më duhet një person, edhe ai ka dhe lek. Okej, okay, kuptoj, pas ke vënë syrin. Po, po, i kam vënë syrin, i kam vënë kraun, i kam vënë këmbën, i kam vënë gjitha. Tani i duaj që t'i vi litarin. Si litarin? E po, litarin sepse duaj që t'i nga mbrapa si qenë. Okej, okay, si qenë nuk e di, por mund të bëjmë një bizylyk i cili është i përshtatshëm për ty, quhet kombinimi jon sekret, është kombinimi i dy kristaleve të cilat ndihmojnë situata që ka ngjecur, që nuk po na ecën e kupton, edhe jep edhe shtyz gjërave që të fillojnë me një frymë të re energjetike. Mendoj se është ideal për ty. Perfekte. Si s'kisha ardhur më përpara? Dëgjoj, do ma mbushësh deri te krau. Sigurisht. Atëherë përveç të bizylykut, do të sugjeroj edhe një gjë tjetër që të duhet, qoftë për të hapur çakrën e zemrës, edhe throw çakra që kur të takosh, ti thua gjërat e duhura. Shumë mirë. Ja, këtu i kemi, ti bëjmë gati për ty. Sa të bukur. Po mërim bukur, a? Po. Air Albania. Nuk është thjesht një udhëtim. Të betuam që nuk po ta bëj për inat, thjesht duhet të respektoj afatin e klientit. Po mirë, unë nuk duhet të respektoj afatin e klientit timun? Me të grafikat e reja. Thuaj që e bërë për inat edhe bolë tani mu. Au, oh, dëgjoj, me do të çfarë duash atëherë. Se ti është imi dhe do xhiroj unë. Të duket vite e rëndësishme, ha? Nga që ka ardhur nga Amerika apo jo?
ndërsa ty të duket vetë i rëndësishëm vetëm sepse je dhëndri i pronarit apo jo? Ishte shumë e ulët kjo nga ana jote. Megjithatë, e nxore kokën se ku e ke hallin. S'kam asnjë hall. Je xheloze dhe akmarrëse. Ndërsa ti je mashtruz dhe i pabes. Unë i pabes? Po unë s'kam praktikë njerëj për t'ik në Amerikë. Ndërsa unë nuk do dilja me meshkuj të tjerë, po t'isha e fejuar, aq më pak me ishin. E po ndoshta prandaj ke mbetur e pafejuar. Amerika t'ka bërë të lik. Ndërsa ty Shqipëria t'ka bërë më të ndyrë. Mos guxo. Edhe ti mos më pus. Kështu ka qenë gjithë. Fuck. Nora. Laurisa! Më putolla që se më trombe. Dije këtu. Këtu mos më thirë ashtu. Këtu jam Lori. Okay, mirë, sorry. Mm-hmm. Hajde. Hami. Erdhe që të më qosh për drekë, ha? Jo, më kam grënë. Po mirë me. Nuk vje kesh për shoqen tate që për i grizorët. Të që ras me diçka tjetër, qëfar do? Do në një mbëlsirë. Në një që të mbëll? Jo, dua lek. Hajde se do festojmë. Ti ngjire të festu, për që do festosh jërë? Ke për balë, drejtoreshën e re të burimeve njërzore. Do me tënë tani do më rrisë shrogën, ha? O, Lori! Zemër? Po ti këtu, nduve se do të akoshim tarë këtë festa. Nuk ku mund të humbisja ditën time të parë të punës. Të punës? Mm? Pa, të prezentoj me drejtoreshën e burimeve njerëzore. Ha? Urime, do punosh tu? Pa, a nuk është mrekullueshme? Do jemi për ditë bashkë. Po, shumë e mrekullueshme është. Urime, të shkop mbarë. Faleminderit. Pra, Dani si që folën për datën e xhirimeve, ha? Po, po. Mos kemi merak, se gjiro ti e parë, se e gjiroj unë, pa merak. Oke, okay. Ciao. Ciao. Do jemi kolegë. Hajtë marë ca lekë, se do të qëras me ca gjërat mira. Po ti ishi e na qëras me ca lekë. Po, Lori, po, se i pres në gërshërën. A, unë po t'kisha i shumë lekë sa ke ti, do i kisha prerë edhe me gërshërë këshu në kohën e lirë. E, po, ja pra që zotit diku t'jep lekë. Ty t'ka dhen lekët, mua m'ka dhen bukurin. E dhe zjuar si, në? Normalë. Faleminderit. Ti nuk e ke idenë se sa e lumtur jam tani që do fillosh punë aty. Do rrim te zyra jote, do bëjmë thashë the me gjithë ditën, do dalim për drek bashkë. Do paguaj me radhe. A, jo. Për të paguar nuk paguaj dot se e kam me siklet nxjerr lek. Sa njerëj çuditshëm që je, Olor. Unë kam bezdit me paguajnë tjerët. Po shumë mirë, pra u zgjidh. Do paguash ti gjithmonë, edhe asnjëra nga ne të dyja nuk bezdisat. Je pa parë. Tani që jetë ti aty, nuk do ketë guxi më asnjëri tallet me mua. Pse mi kush tallet me ty? Gjithë. Ti nuk e ke idenë se sa kesh në trajtojnë atje. Po e egzageron tani më duket. Po, po, e ketë leti. Unë e urrej atë vend. Po mirë, dëgjoj tani që unë jam shefe e burimeve njerëzore, mund gjem një pozicion të ri për ty. Me vërtet? Pse jo? Çfarë të pëlqen ti për shembull? Cila është puna e ëndrave të tua? Zemër. Unë nuk ndërroj për punë, unë ndërroj për veshje markë, për ndë një bijuteri të shtrejnë, për pushime në Maldive, së ndërroj për punën. Pa tjetër, pa tjetër, ti të dojë të kishe jetën... Tënda. E... jetën ti, ma. Po, po, mos që është farë, se për ty kanë qënë shumë të leta gjërat. Në fakt, nuk është këshullar. Nuk është të kam patur edhe unë jetë letë.
Po mirë pra, që t'i rendisim pak. Je e pasur. Ke një baba që t'i plotson të gjitha. Tani je dhe shef e burimeve njerëzore. Për pak do martohesh. E, mi shosha, t'kisha unë jetën tënde, e vetëm ja gjë që do ndryshoja do ishte ky burri që po merr tani. Moj, me qëra fjala. A do vish në ndimosh gjithë fustanin në nusës? Me zi po prisja që t'ma kërkoje. A thua do t'i pëlqej Dani? Pa, po atë pa, pa. Lor, kjo dasëm do bëhet, pik. Mirë, mirë, qëtësohu, qëtësohu. Na këthej këtë të një. Gëzuar dhe më uro, Lord. Uro unë më shpirtja, të trashigohesh edhe burri dyt inshallah më i mirë se ky i pari. Hmm? Sa shoqë legjende që je. Ne prandaj vdes mos më jeti. Çka ke, Lord? Lord, çka ke? A je mirë? U më erdhi si për të vjell. Mos ke nevojë të shkosh në tualet. Jo, e po nga që e ktheva direkt këta edhe më mata si... Nga që e ktheva ata direkt, apo... Apo të shfar? Mos i shtatë zanë, me. U shtatë zanë, po me kë... Ku duhen me kë, me ndova më s'po del, me ndonjë. E, në fakt edhe mund t'jem shtatë zanë. Me kë? Kam dashur të ta them, po kisha frikë se mos bëheshe me nerva. Pse? Më premto që nuk do zemrosh me mua kur të them kush është baba i fëmijës. Lord, do mërzitesha me ty vetëm nëse është i Danit. Nuk është i Danit. Mo Dani, s'ku është Brad Pitti. Na e shpife me këtë. Po me kë pra? Ha? Alexi. Ti dhe Alexi? Ti ti të më josh. Tani, ti e një vllajnë tënë si është. Nuk e di unë se kush ka joshur kë, po ti dhe Alexi? O, zote ma, nuk do më sheshuar më ndje kur. Në fakt, ne nuk është se jemi bashk. A i thjesht më përdori. Edhe nuk besoj se do mbaj përgjësi për këtë fëmi. Lord, një sekundë. Prit. Ne nuk e dim që ti e shtatzan. Apo jo? Do bësh njërë testin, dhe nëse ti e shtatzan, atër... Atër qëfar? Huh. Do flasë unë me Alexin, Lord, dhe a i do mbaj përgjegjësi për këtë fëmijë, se do i them babet. Po ku pyta i për Maxin? Lord, shpresoj shumë që mos i e shtatzan, se nëse je, do mnjoj mirin vla. Lili! Këtu jam! I sollat gjitha. Por, e thënë të vërtetën. Nuk di kush është Selinoja, kush është Borziloku. Gjithmonë i ngatroj këto dy. Lere se e rregulloj unë. Ja kështu. Më flasësh, Kristina. Po më shiko. Më shiko drejtje e mori. Nuk e guxim as më shohësh në sy. Nuk ta kam fajin unë, Kristina. Nuk është fajim që ke lindur në këtë vend.
është faji nëse kjo jetë të ringusht. Kristina. Nuk po bëj që është e mundur. Zoti e di, sa po përpiqem. Por unë nuk di çfarë mund të bëj më shumë se kaq. Sinqerisht nuk e di. Nuk është faji nëse u pendove gjatë rrugës. Unë po i njëjti jam. Ej, më shikon sy. Fol me mua. Ma! Fola me Tanin dhe më tha se për dy javë vin kaseta të reja. Kam thënë, mos t'i prekësh reglat e mia. Të lutem, mund të hapësh ti derën? Po, duhet të jetë Dani. Hej, u bëm për mall. O, sa më bëhet qefi që erdhët. Dukeni perfekt të dy. Sigur jemi bërë për njëri tjetrin, apo jo? Kështu ju dua gjithmonë të dy bashkë. Fabi. Ah, aroma. Hajde. Lili. Erdhën. Mirë se erdhët. Mirë broma. Kjo është Lili, shoqja ime. Shpresoj shoqja ime jetës. Mezi kam pritur të të njoh Dani. Babai juaj nuk ju heq për asnjë moment nga goja. Ai është shumë krenar për ty. Ky ekzagjeron pak. Dani është modestë, besoj palit. Amanda, oh, kënaqësi, por edhe për juve më kanë folur fjalët nga më të mira. E, po të thashë, pali nuk gënjen kur. Kjo është për ju. Dërate vore. Kam nusën e djalit më të mirë në botë. Ah, por ju nuk keni parë timen. Ju faleminderit. Në fakt, babi nuk na ka thënë asgjë për ju. Se kur do ky, di që ta ruaj një sekret. Nuk ishte sekret. Ishte surprizë. E qa surprize. Mm-hmm. Jam shumë i lumtur që u njohëm më në fund edhe uroj që të keni një jetë sa më të lumtur bashkë. Sa mirë që familja mblidhet dhe gjitha bashkë. Ju lutem uluni. Faleminderit. Dhe po ju paralajmëroj se nuk jam ndonjë kuzhinjere e mirë. Se mos më shani më vonë. Ti të pak të ngatuan. Unë edhe ujin, po ta vëta, zje e djek. Unë po bëj prova, jap vetë sa dietat forta që të bëjmë gati për martesë. Dëgjoj, do presim edhe çiftin tjetër, do fillojmë të hamë. Erdhëm. E hapun. Hama. Si ju duket? E mirë, vetëm qetëso, qetëso. Pali shumë e mirë, nuk e dija që kishe ka shumë shije. Pse, si me ndonë ti, Dani nga njëtë. Tani, Dani nuk është ka patur shumë shia, ja. Nja goditë me mua. Së shpa.
Urdoni. Mirë se ju. Shpëtim? Wow. Si është kjo punë kështu, a? Unë pregalet Kra më dha të fluturoj Ndo shta e lodhur e lëndur Mos ma mërë për keqë, po isha pak në merat Kur mama e më tha që kështë e një urti kërë Të këpëj mirë, të këpëj shumë mirë Shto ti që shkollë nga pas Një kujtë Ma va, shore, se dëshmë pusa Por më shumë Bas dashuria e vërtet, vërtet ndryshon. Bon një herë, ka dhe lodhë, por më shumë, gëzim. Okej, a mund të kishë shpakën tani? Pret njëri. E më foli let, lark, më ngriti lart, të më dojë prekaret. Si ishte dashnoja palit? E dashura. Paska qene mirë, a? I lënduar, nuk kam frik, jo s'ndalo. Edhe unë kam një milioner brënda në truf, që po përpishem të nëzje, po të sa do, nuk del që nuk del. Ti që shkollë nga pas, një kujtim, do një herë. Po ke qeme njerëzit e gabumit dhe më repranej. O? Se shdo ti që vje, më s'jo shpër. Ka ndodh në e gjë? Përveç asaj që ndodhi mes nesh.